Rikonstruksion i plot i Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Ky është premtimi i përsëritur vitet e fundit nga bashkia e qytetit, por që deri më tani rezultoni pambajtur. Hapësira vetme ku stërviten çdo ditë talentet të fushës së sportit që i kanë sjell Durrësit trofe të një pasnjëshëm është amortizuar krejtësisht. Në maj të vitit 2022 nga autoriteti vendor u hap tenderi me objekt studim projektimi për rikonstruksionin e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, por deri më tani në teren nuk ka nisur punimet. Megjithse rikonstruksioni është përfshirë në buxhet, duket se ritmi i ngadalt është kthyer në një pengesë për 10 transportistë, profesionistë dhe stafet përkatëse. Një situatë as pak normale krahasuar dhe me ambientet të tjera sportive në vend. Në pritje të një përgjigje nga bashkia e Durrësit mbi atë që do të ndodhë në vijim me Pallatin e Sportit Ramazan Njala, sportistët duhet të përballen me kushte të vështira, si gjatë stërvitjes, ashtu edhe gjatë sfidave të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Pallati i Sportit Ramazan Njala është ndërtuar në vitin 1969 dhe mban emrin e Ramazan Njalës, një sportist mjaft i njohur për aftësitë dhe cilësitë e mira që kishte duke u quajtur dhe lojtari më i miri kohës, i vlerësuar me tituj e stimuj të ndryshëm. Bashkia Durrës parashikon rikonstruksion të plot të tij sipas të gjitha standardeve të përcaktuar nga Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, si dhe standardeve ndërkombëtare. Nëpërmjet projektit të ri të rikonstruksionit, synohet të ndërhyet rënjësisht në të gjitha elementet përbërës të godinës me qëllim funksionimin komod të aktiviteteve sportive që zhvillohen në këtë objekt.